Krerët të shtetit dhe qeverisë kremtuan sot ditën e pavarësisë dhe çlirimit, ndërsa lëshuan mesazhe respekti dhe mirënjohjeje për dëshmorët dhe patriotët që shpallën mëvetësinë e vendit. Por Edi Rama e ka shfrytzuar këtë ditë të shënuar për të bërë politik me kutitë e votimit, ai së bashku me përfaqësues të së-majtës ishin në Vlorë në sheshin e Flamurit. Shqipëria merr pjesë në panairin ndërkombëtar të turizmit në Londër. Agjencia Kombëtare e Turizmit i ofroi vizitorëve materiale mbi atraksione turistike dhe historike-kulturore të vendit tonë. Njerëz të humbur në TV Klan ka shënuar risi duke realizuar një transmetim paralel në studiot e Tiranës dhe atë të Prishtinës, kështu u vjet më nga afër në ndihmë familjeve kosovare që prej vitesh janë në kërkim të njerëzve të tyre të dashur. 10 persona kanë humbur jetën dhe të tjerë janë plagosur si pasojë e vendosjes së një bombe në një tren që më pas doli nga shinat në Rusi. Prokurori i përgjithshëm e cilësoi aksidentin një çështje kriminale dhe terroriste. Bota sportive do të mbërthehet nesër në Camp Nou ku takimi i Barcelona-Real Madrid do të transmetohet direkt në 51 kinemat më të njohura në Spanjë. Për shqiptarët El Clasico vjen në Supersport. Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, ky është edicioni orës 19:30 në Klan. Do të nisim me ngjarjet kryesore të ditës së sotme, një ditë e veçantë dhe feste për gjithë shqiptarët. Krerët të lartë të shtetit dhe të qeverisë sot kanë kremtuar ditën e pavarësisë dhe të çlirimit duke përcjellë mesazhe respekti dhe mirënjohjeje për të gjithë dëshmorët dhe patriotët që shpallën mëvetësinë e Shqipërisë. Ndërkohë që kryeministri Berisha ka deklaruar se të gjithë shqiptarët pas kësaj dite përgatiten për një tjetër festë të madhe, atë të 8 dhjetorit, kur do të kujtohet fillimi i lëvizjes studentore në vend. Ndjekim kronikën. Në 65 vjetorin e çlirimit të vendit, krerët më të lartë të shtetit shqiptar kanë bërë si çdo vit homazhe në varrezat e dëshmorëve të kombit. Presidenti i Republikës, kryeministri, kryetarja e kuvendit dhe disa prej ministrave të kabinetit qeveritar kanë vendosur kurora me lule në monumentin në Shqipëri në kujtim të 28.000 dëshmorëve të rënë gjatë luftës nazifashiste, ndërsa nuk kanë munguar dhe mesazhet për 97 vjetorin e shpalljes së pavarësisë. Sot kemi rastin që të rikthejmë në memorien tonë më shumë se kur veprën e lavdishme për të gjitha dhjetarëve, patriotëve, të cilët bën të mundur që të luftojnë pa ndërprerë në asnjë moment aktivitetin e tyre për mbijetesën e shtetit shqiptar, për identitetin e tij dhe kuptohet mbas kaq vitesh ne kemi një Shqipëri jo vetëm një identitet të qartë, por një vend antar të NATO-s dhe së shpejti një vend i bashkë. Sot ne kremtojmë ditën e kombit, kremtojmë heroizmin, luftën, përpjekjen e shqiptarëve në luftën e dytë botërore, më të lirë, më krenar se kur në historinë tonë. Flamuri i Skënderbeut, flamuri me të cilin luftuan qindra e mira luftëtarë shqiptar në kryengritjet e mëdha dhe që bën Shqipërinë të pavarur, flamuri me të cilin ranë mire e mira, djemë dhe vajza shqiptare në luftën e dytë botërore, valvitet krenar në Selin e Aleansa Atlantikut të Veriut, ecen krenar dhe i sigurt drejt flamurit të Bashkimit Evropian. Kryeministri Berisha ka kujtuar se festa e pavarësisë dhe e çlirimit do të pasohen edhe nga një tjetër festë tepër e rëndësishme për shqiptarët, 8 dhjetori, dita e lëvizjes studentore që detyroi krerët e regjimit komunist të shpallin pluralizmin politik. 8 dhjetori ishte dita tjetër e madhe e lirisë, dita që shembi murin e Berlinit në Tiranë, dita që hapi dyert e një marshimi fitimtar të shqiptarëve drejt NATO-s, drejt Bashkimit Evropian, drejt të ardhme të shkëlqyer. Pas nderimit në varrezat e dëshmorëve, kryeministri Berisha ka zhvilluar vizita në familjet e dëshmorëve të atë dheut, Myslimshyri e Dionise Kleanthi Manastiriu.
Urime ka përcjell sot në këtë ditë edhe kryetarja e Kuvendit Jozefina Topalli, e cila në fjalën e saj tha se kjo ditë gjen Shqipërinë të realizuar për sa i takon ëndrës europiane të patriotëve që shpallën mëvetësinë e saj. Me rastin e 97 vjetorit të krijimit të shtetit shqiptar, kryeparlamentarja Topalli ka rikujtuar ëndrrën europiane të shqiptarëve, që tashmë sipas saj po kthehet në një realitet. Deklarata e zonjës Topalli u bë gjatë një ekspozite të organizuar nga Ministria e Kulturës në mjediset e ish muzeut të diktatorit Hoxha me rastin e festës së 28 nëntorit. Edhe pse rrëfimin e saj zonja Topalli e nisi me vargjet e poetit kombëtar Gjergj Fishta. Ajo theksoi se ky 28 nëntor gjen të përmbushur amanetin e Ismail Qemalit në vitin 1912, i cili ngriti nga qyteti i Vlorës flamurin shqiptar. Dita flamurit natyrisht nuk është vetëm ditë feste. Është ditë premtimi, është dritë dhe ditë amaneti. Një vit përpara kur festonim 28 nëntorin ditën e flamurit, Shqipëria nuk ishte anëtare e NATO-s. Sot Shqipëria është anëtare e NATO-s. 28 nëntor të 2008, Shqipëria nuk kishte marrë në okej në kërkesën e saj për statusin e vendit kandidat. 28 nëntor 2009, Shqipëria është pranuar në kërkesën e saj. Ëndra tjera fluturojnë. Ekspozita e konceptuar me fjalime dhe korespondenca të rilindasve, albanologëve dhe figurave më të shquara politike, sifte në një dritë të re realitetin e kohrave të vështira, para dhe pas krijimit të shtetit më vitin 1912, ato të luftrave ballkanike, vendosjen e monarkisë, luftën e dytë si dhe periudhën e diktaturës komuniste, rrëzimin e saj dhe Shqipërinë demokratike. Ndërsa Ministri i Mbrojtjes Arben Imami sot ka përkujtuar ditën e çlirimit bashkë me një grup veteranësh të luftës nacional çlirimtare, në këtë ceremoni ku sigurisht u përkujtua dhe festa e Pavaresisë, morën pjesë patriotë veteranë të ardhur nga Kosova dhe Maqedonia. Veteranë të luftës antifashiste nacional çlirimtare dhe të afërm të tyre kanë kujtuar në shtëpinë qendrore të ushtrisë të gjithë ata që dhanë jetën për çlirimin atë dheut. Të mbledhur në një koktejl të organizuar nga Ministria e Mbrojtjes, veteranët janë përshëndetur nga kreu i kësaj ministrie, Arben Imami. Jemi mbledhur këtu bashkë për ta festuar dhe për ta kujtuar si një nga ditët më të rëndësishme të historisë sonë kombëtare. Ne kujtojmë të gjithë ata të cilët dhanë jetën për këtë vend, për liri, për demokraci. Ju që morët pjesë në këtë luftë madhe, jeni të nderuar. Do të kujtoheni gjithmonë për atë kontribut që ishit gatshëm të bënit sakrificat më sumblime për vendin tuaj. Dhe ne bijtë tuaj jemi krenar me ju. Të pranishëm në këtë ditë veçantë për shqiptarët e veçanërisht për ata që kanë luftuar për lirinë dhe pavarësinë e kombit, ishin edhe disa veteranë nga Kosova dhe Maqedonia. Ndërsa politikanët e Majt duket se kanë zgjedhur qytetin e Vlorës për të përkujtuar ditën e Pavarësisë, mirë po prezenca e kryetarit socialist Rama në sheshin e flamurit është quajtur si provokim nga deputetët e djathtë të këtij qyteti. Vetë Rama ndërkaq ka shfrytzuar ditën e sotme për të lëshuar akuza ndaj Berishës dhe mazhorancës për moshapjen e kutive të votimit në 28 qershor. Liderit e partive të Majta janë mbledhur në sheshin e flamurit në Vlorë për të festuar ditën e Pavarësisë. Bashkë me to, kurora e melure në monumentin e Pavarësisë kanë vendosur dhe përfaqësues politik të qeverisë dhe deputet të mazhorancës. Në emër të qeverisë, zëvendës kryeministri Meta tha se kjo është një ditë e shënuar për të gjithë kombin shqiptar. Është një ditë sot e cila është shumë e pasur se sa një vit më parë. Në drejtim të arritjeve të vendit tonë. Shqipëria është anëtare e NATO-s. Shqipëria ka hyrë në një proces të ri, atë të përgatitjes për anëtarësim në Bashkimin Evropian. Deputetët e Partisë Demokratike në Vlorë kanë quajtur të turpshme prezencën e kryesocialistit Rama në sheshin e flamurit. Pami shfaqje të papranueshme, një kryetar të opozitës i cili ndërhyn në festën e përgatitur nga ne, pa protokoll e pa lajmëruar, në një garë shpejtësie, në një garë se kush do të vinte kurorët i pari, në një garë që në fakt nuk ka për qëllim nderimin e ngjarjes, nuk ka për qëllim respektimin e evenimentit, po ka për qëllim shtrirjen e ndasisë, shtrirjen e kufizimeve, shtrirjen e luftës politike të opozitës dhe në një ngjarje të tillë. Në të vërtetë, kryesocialisti e shfrytëzoi këtë ditë për të artikuluar sërish akuza ndaj Berishës dhe mazhorancës për moshapjen e kutive të votimit. 28 nëntori
i këtij viti na gjen në një moment jashtëzakonisht delikat për demokracinë, na gjen në një moment kur opozita shqiptare është jashtë parlamentit dhe kur parlamenti është jashtë binarëve të kushtetutës, na gjen me vetdijen e lartë se detyrimi ynë për mbrojtjen e votës lirë është më i madh se çdo interes vetjak. Aktivitetet me rastin e 28 nëntorit në sheshin e Flamurit kanë vijuar me koncerte të organizuara nga Qendra Kulturore e Bashkisë Vlorë. Mirë, këto kanë qenë deklaratat e kryetarit socialist Rama sot në Vlorë për të komentuar ato dhe për të folur diçka më shumë rreth situatës politike në vend. Të ftuar në studion e lajmeve sonte kemi zotin Astrid Patozi, kryetarin e grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Zoti Patozi, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Këto ishin deklaratat e zotit Rama sot në qytetin e Vlorës. Cili është komenti juaj për to? Sot është dita e festës tonë më të madhe. Dhe unë nuk besoj se ka në shqiptar që ka diçka të ndaj me tjetrin për kuptimin e kësaj dite. Po kështu, po doni, unë mund të them që edhe për festën e çlirimit shqiptarët nuk kanë asgjë për të ndarë me njëri tjetrin, pavarësisht debatit që ekziston ende për datën, i cili nuk e prek domethënien. Por unë gjykoj se Edi Rama sot i provokoi shqiptarët, ai kërkoi t'u azërë në fyt dollit dhe gostit e festës, kur u tha se vendi i tyre ndodhet në një moment dramatik, ndodhet në një moment delikat, ndërkohë që Shqipëria sot gjendet në ditën e saj më të mirë, është më e lirë dhe më krenare se sa kurrë. Ne sot jemi vend antar i NATO-s, ne po ecim të sigurt drejt Bashkimit Evropian, vetëm një javë më parë 27 ministrat e vendeve të Bashkimit Evropian morën vendimin historik për pranimin e statusit kandidatit. Ne vitin e ardhshëm, 28 nëntorin e ardhshëm, do ta festojmë duke qenë me liberalizimin e vizave, çdo shqiptar do të lëvizë lirë në hapësirën Schengen, ka qenë një premtim i madh elektoral, por edhe një ëndër e shumëpritur e çdo shqiptari. Dhe unë për fat keq shikoj që Edi Rama, kryetari i Partisë Socialiste, po kërkon që dëshpërimin e vet për humbjen elektorale në zgjedhjet e 28 qershorit, depresionin e vet, po kërkon ta kthejë në një fatkeqësi kombëtare, krizën e vet politike dhe të mbështetësve të tij, po kërkon ta kthejë në një traumë për vendin. Dhe sigurisht ky është një problem në radhë të parë për atë vet, por edhe për forcën politike dhe opozitën në përgjithësi. Po, pra zoti Patozi që sigurisht ka një përkeqësim situatës politike në vend apo të dialogut mes palëve, kjo është diçka e dukshme, por a mund të themi se bëhet fjalë për një krizë politike në cilën ka hyrë në vendi? Jo, absolutisht jo. Unë mund t'ju them se ka i vetmi vend ku kriza shfaqet dukshëm është Partia Socialiste dhe grumbulli i mbështetësve të zotit Rama. Shqipëria nuk është në krizë, sepse nuk mund të jetë në krizë një vend që pranohet për të qenë antar me drejtat plota i Bashkimit Evropian. Nuk mund të jetë në krizë një vend që ka zhvilluar zgjedhje të lira dhe të ndershme, se qoftë dhe një hije e vetme që të kishin këto zgjedhje, nuk do të merre ai vendim historik i Brukselit, qoftë edhe një hije që të kishte trendi i demokracisë funksionale në Shqipëri, nuk do të merre ai vendim dhe të gjitha vendimet e tjera që janë marrë në të gjitha këto vite, por të ritheksoj që kjo është një krizë personale e cila po kërkon të implementohet si një fatkeqësi kombëtare. Unë kam dëgjuar gjatë këtyre ditëve plot zëra të shqetësuar për agresivitetin e gjuhës politike të këtyre ditëve. Po cili është pozicioni i majorancës në këtë debat? Ne kemi qenë të provokuar që nga dita e parë që kanë mbaruar zgjedhjet deri më sot. Por nuk i kemi përgjigjur këtyre provokimeve, përkundrazi kemi shtrirë dorën e dialogut, të cilën vazhdojnë ta shtrijmë edhe sot, megjithëse temperaturat janë në ngritje. Por ky nuk ka qenë një provokim thjesht personal. Ne kemi reaguar atëherë kur është dëgjuar thirrja për rrëzimin e rendit kushtetues dhe për përmbysjen e qeverisë. Dhe ne nuk mund të mos flisnim. Kryetari i Partisë Demokratike dhe kryeministri i vendit Sali Berisha ka dëgjuar gjatë këtyre 19 vjetëve plot akuza monstruoze dhe shpifje kundër tij. Ai mund të rri dhe 19 vjet tjera ti dëgjoj ato dhe ti shpërfilli. Por
qytetari Sali Berisha mund të heshtë, po kryeministri nuk mund mos flasë. Në rast se dikush kërkon të cënojë rendin kushtetues, në rast se dikush kërkon të përmbys me dhunë qeverinë 20 vjet pas rrëzimit të murit Berlin. Dhe kryeministri këtë ka bërë dhe gjithë ne këtë po bëjmë. E qartë, zoti Patosi, shkurtimisht, si mendoni ju se mund ka përcjellë ky moment? Sigurisht që ne presim që më në fund në Partinë Socialiste të triumfoj arsye. Që të vijë një ditë që kryetari Edi Rama të ndodhet nën presionin e mendjeve racionale të partisë tij, por edhe të opozitës në përgjithësi, dhe t'i kthehet rrugës dialogut. Unë e ritheksoj, kemi qenë të provokuar, por nuk e kemi konsideruar provokim personal. Kemi reaguar vetëm atëherë kur janë dëgjuar thirrjet për përmbysjen e rendit kushtetues, atëherë kur në vend kutive është kërkuar rrëzimi i qeverisë, atëherë kur në vend të transparencës na janë transmetuar ultimatume. Koha e ultimatumeve ka marrë fund, ne jemi këtu për t'i shpjeguar qytetarëve se ç'është aleanca punisto-mafioze dhe nuk është thjesht retorik politike. Aleanca punisto-mafioze është një aliazh i interesave të nostalgjikëve të vjetër që ende edhe pas 20 vjetësh u shkon ndërmend që mund ta përmbysin pushtetin me dhunë, njësoj si mendjet e smura të Enver Hoxhës dhe të bllokmenëve të tjerë, por njëkohësisht është edhe një aleancë tjetër e atyre mafiozëve që janë sot rrotull Edi Ramës, të cilat interesat korruptive që i kanë të përqendruara sot në Bashkinë e Tiranës dhe në territorin që Edi Rama administron, duan që ti përqendrojnë apo ti shpërngulin në të gjithë territorin e vendit duke pasur Edi Ramën kryeministër. Sigurisht që kjo nuk mund ndodh, sigurisht që ne jemi të vendosur që sot flasim si përfaqësues të institucioneve, por institucionet nuk flasin. Institucionet veprojnë dhe ata kanë në bazë ligjin. E qartë. Ju falenderoj zoti Patosi për gjithçka deklaruat në këto minuta në studion tonë të lajmeve, por sigurisht ne do t'i qëndrojmë politikës zhvillimeve të saj, sepse sot akuza në adresë të kryesocialistit Rama janë lëshuar edhe nga ministri i financave Ridvan Bodë dhe sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike, i cili nga pogradeci tha se Rama punon kundër interesave të qytetarëve dhe kërkon me çdo kusht të bllokojë procesin e integrimit të vendit. Edi Rama shikon familjet shqiptare, kombin shqiptar, thjesht si shërbëtor të interesave të tij personale. Njeriu që nuk ka familje, njeriu që dhuron gruan në mënyrë publike, e zhvesh lakurik në plazhet e botës. Njeriu që akuzon gruan e parë se fëmijën e vet e ka me pjati. Njeriu që s'ka ngritur kur do të familje për veten e tij, nuk mund të mirë kuptojë, nuk mund të ndjej dhimbjen e mira familjeve shqiptare të ndara për gjysmë për shkak të emigrimit dhe që ndërron një ditë të bashkohen, një ditë të parafrohen me njëri tjetrin. Është interesi për të bllokuar me çdo kusht, me çdo formë, me çdo fëmijë integrimin e Shqipërisë, sepse ata Shqipërinë e shohin si një feud të vetë. Ky është shteti i kësaj aleance mafiozo-politike, e cila në momentet më të mbara për Shqipërinë dhe shqiptarët kërkojnë me çdo kusht t'i bllokojnë këto procese përmes krijimit të një situate anormale politike, përmes përpjekjeve për të destabilizuar politikisht dhe nga pikpamja sociale gjithë shqiptarët, gjithë Shqipërinë. Ne jemi në një ultimatum absurd, në një ultimatum me dy alternativa: të shkatërrojmë rendin kushtetues ose na dorëzoni pushtetin e padëgjuar. Në fakt ne nuk e kemi ndërmend të bëjmë asnjëherë dhe as tjetër. Ne do të qeverisim në interes të Shqipërisë dhe shqiptarëve. Ne do të vazhdojmë reformat e thella, por të qenë të besueshëm për partnerët tanë europianë. Ndërkohë që kjo ditë është shënuar sot edhe nga deklarata dhe kundër deklaratat tjera politike që lidhen me reagimet ndaj deklarimeve të bëra në kuvend për kryetarin e Partisë Socialiste Edi Rama dhe të gjitha zhvillimet e tjera të politikës së ditës, si ndjekim në fleshi në vijim.
Ministri i piramidave të vitit 1996 paguhet nga taksa tona për të dhënë llogari për financat e shtetit, për rrogat e prapambetura të mësuesve, për ndihmën ekonomike e cila nuk u jepet prej muajsh invalidëve, apo për borxhet që qeveria u ka ndërtuesve për rrugët elektorale. Ministri i piramidave të 96-ës nuk e ndihmon dot Sali Berishën në tentativën e kot për të mbuluar krimin elektoral me një mal të turpshëm shpifjesh monstruoze për opozitën. Nuk kam dalë këtu sot si gazetar, si deputet, por dhe si prind dhe si bashkëshort për t'ju shtruar disa pyetje këtyre mirandëve. A keni ju, motra, vajza dhe si do të ndjeshit nëse një monstër primitive si Rama do t'i zhvishte ato laguriq në plazhet publike? A keni ju gra dhe a do të pranonit ju t'i zhvishnit ato si Edvin Rama në plazhe? Duhet ju drejtohem dhe atyre zonjave që dje protestuan për Edvin Rama. Si do ndjeshit ju në rast se bashkëshortët tuaj do t'ju akuzonin të nderuara zonja se fëmia juaj nuk është i burrit tuaj, por i babait burrit tuaj? Si do të ndjeshit ju, të nderuar zotëri, që dje bët gjethen e fikut për Edvinin, sikur burrat e motrave apo vajzave tuaja të akuzonin se fëmijën e kanë me vjerrin e tyre, sikur se ka akuzuar Edvin Rama shoqen e tij? Partia Republikane fton deputetët e opozitës në një dialog politik konstruktiv brenda kuadrit ligjor në Kuvend, me qëllimin e vetëm realizimin e reformave dhe integrimin evropian, si dhe liberalizimin e shpejtë të vizave, gjë për cilën kanë votuar gjithë shqiptarët pa dallim. Mesazhi i Parlamentit Evropian është i qartë, duke kërkuar dialog konstruktiv politik që të ruhet në vend në mënyrë që të mbështetet agenda europiane për reforma dhe se debati demokratik duhet të zhvillohet brenda Parlamentit shqiptar. Është jo vetëm antiligjore, por edhe imorale protesta e një opozite humbse, që pasi dha konsensun për miratimin e kodit elektoral, tani përpiqet të dalin mbi gjykatat dhe organet tjera kushtetuese të shtetit shqiptar, duke shprehur mesazhe të rrezikshme konfliktualiteti dhe destabiliteti. Partia e Ballët Kombëtar Demokrat vren me shqetësim acarimin e komunikimit politik që opozita socialiste i ka imponuar sot skenës politike shqiptare. Opozita nuk kërkon hapjen e kutive të votimit. Asaj thjesht dhe vetëm i duhet një kërkesë iracionale, e pasgjithshme, e cila do të justifikojë dhunën që ajo mendon se e sjell në pushtet. Sonja Topalli ka trazuar dje shpirtrat e të gjitha grave, kursa se vetmja vërejtje që kishte për fjalimin e dhunshëm të kryeministrit ishte që ai fjalim nuk që mbajtur më parë. Mjafton kaq për të kuptuar se angazhimi kryeparlamentares kundër dhunës ndaj grave nuk është një përpjekje reale për ta parandaluar dhe luftuar këtë dhunë. Shkelja e etikës parlamentare dhe përligja e saj në emër të tempullit të së vërtetës e njollosin këtë institucion dhe përligjen faktin se më shumë se gjysma e shqiptarëve nuk e gjejnë veten të përfaqësuar aty. Kryetari i Partisë për Drejtësi dhe Unitet Shpëtimi Drizi sot ka uruar gjithë shqiptarët me rastin e festës së Pavaresisë 28 nëntorit, duke thënë se kjo është një datë e shënuar për gjithë shqiptarët kudo që ata ndodhen. E në këtë ditë të rinjtë e kësaj partie kanë organizuar aktivitete të ndryshme. Pas aktiviteteve të zhvilluara në të gjithë vendin me rastin e 28 nëntorit nga Partia Drejtësi dhe Unitet, kryetari i kësaj force politike Shpëtimi Drizi uroi të gjithë shqiptarët për ditën e Pavaresisë, duke cilësuar atë si ditë të shënuar për kombin ton. Kjo është një festë e veçantë për gjithë shqiptarët kudo që ndodhen, sepse sot festojnë mbi 7 milion shqiptarë. Deri tani, në gjithë qytetet e Shqipërisë, ne kemi shpërndarë mbi 18.000 flamur shqiptarë. Dhe jemi shumë të lumtur që marrim pjesë në këtë festë madhe të gjithë shqiptarëve. Ju falenderoj dhe gëzuar. Gjatë ditës së sotme, dhjetra të rinj të PDU-s kanë uruar çdo kalimtar për festën e 28 nëntorit, duke i dhuruar atyre fjongo dyngjyrshe kuqezi, si simbol i flamurit shqiptar.
Presidenti i Kosovës Fatmir Sejdiu dhe kryeministri Hashim Thaçi kanë uruar sot të gjithë shqiptarët me rastin e 28 nëntorit festës së Pavaresisë. Në mesazhin e tij Sejdiu tha se 28 nëntori festohet për herë të dytë në Kosovë, duke theksuar se populli i Kosovës përkulet përpara bashkëkombësve që flijuan veten për lirinë dhe pavarësinë e vendit. Ndërkaq kryeministri Thaçi vlerësoi se dita e ngritjes së flamurit përbën një pjesë të rëndësishme të historisë së kombit shqiptar. Thaçi tha se Shqipëria ka dëshmuar se është një model suksesi i demokracisë, lirisë dhe zhvillimit ekonomik, duke u kthyer në një faktor paqeje dhe stabiliteti në rajon. Do të vazhdojmë tani me të tjera lajme. Londra, kryeqyteti britanik më i populluar në këtë vend me 7,5 milionë banor, priti nga data 9 deri në 12 nëntor panairin ndërkombëtar të turizmit. Në 30 vjetorin e themelimit të këtij eventi që mbledhi këtë vit thuajse 50.000 profesionistë të industrisë të turizmit nga gjithë bota, Ministria dhe përfaqësues të mediave mori pjesë edhe Shqipëria. Vendi ynë u prezantua me një stend për 120 metra shkatror e pozicionuar pranë vendeve të rajonit si Kroacia, Bullgaria, Republika e Maqedonisë dhe Italia. Agjencia Kombëtare e Turizmit i ofroi vizitorëve të shumë në numër materiale të hollësishme mbi atraksionet turistike të Shqipërisë, ato historiko-kulturore, destinacionet e shumëllojshme që ofron relievi thyer shqiptar, malor, detare të tjerë. Këtë eveniment për televizionin Klan e ndoqi gazetaria jon Daniela Kostandini, e cila ka përgatitur një speciale që ju do ta ndiqni në fund të këtij edicioni lajmesh pas siglës mbyllëse të tij. Ndërsa maratona televizive në Klan Njerëz të humbur, mbrëm ka shënuar një risi në një transmetim paralel mes studiove të Tiranës dhe Prishtinës, por një arsye më shumë për t'ju vajtur më pranë familjeve kosovare që prej vitesh kërkojnë njerëzit e tyre të dashur. Do të ndjekim disa prej momenteve të mbrëmjes kaluar në kronikën vi. Mirëmbrëma të gjithëve, mirëmbrëma Shqipëri, mirëmbrëma Kosovë. Kështu ka nisur edicionin e radhës programi Njerëz të humbur. Një bashkëpunim i televizionit Klan në Shqipëri me Klan Kosova ka mundësuar transmetimin direkt në të dy shtetet shqiptare. Për herë të parë, ky program është zhvilluar paralelisht në dy studio, në Tiranë dhe Prishtinë. Mirëmbrëma Tirana, mirëmbrëma Klani. Përshëndetje nga Prishtina. Përshëndetje nga Tirana. Mirëmbrëma të gjithë teleshikuesve që po na ndjekin në këto momente. Në këtë mënyrë ai vjen më pranë shqiptarëve në familjet e të cilëve dikush mungon. Të tilla kanë qenë rastet e Hamdi Begollit, i cili u largua më 14 dhjetor të vitit 1990 pas një drejtimi. Kosovë, viti 1990. Vendi i jetur për liri, në kërkim të një identiteti. E theja këtë përhershme të një populli që hap dyert e jetesës për te kufive të mohuar. Mbrëmja ka vjuar me historinë e Arben Shalës, pas publikimeve të shumta në edicionet e zhvilluara në Tiranë, nuk mund të mungonte edhe në Prishtinë, pasi origjina e tij është kosovare. Një tjetër rast ka qenë ai i Hasan Kryeziut, që humbi çdo kontakt me familjen nga Hollanda në shkurt të vitit 1994. Besarta Gecaj, historia e të cilës vazhdon të mbarte enigmën për vendodhjen e saj prej 10 vjetësh. Në sesionin e parë të Parlamentit Evropian të të rinjve që po mbahet në Durrës, Ministri Kulturës Xhaferi uroi siparish shqiptarët për 28 nëntorin festën e Pavaresisë dhe tha se Shqipëria po ecën me shpejtësim përpara në përmbushjen e detyrimeve për antarësimin në BE. Parlamenti Evropian i të rinjve çeli sesionin e parë të forumit të ndërkombëtar në Durrës. I pranishëm në këtë forum ishte edhe Ministri i Kulturës, Rinisë dhe Sporteve Ferdinand Xhaferi, i cili e nisi fjalën e tij me urimin për pavarësinë. Duke u ndalur tek reformat e Shqipërisë, ai ia delegoi suksesin të rinjve, që zën pjesën më të madhe të administratës. Sot është një ditë e veçantë për Shqipërinë, një ditë e madhe. 97 vite më parë ne fituam pavarësinë dhe 65 vite më parë ne u çliruam nga nazizmi. Dhe unë jam shumë i kënaqur që ne festojmë së bashku në këtë ditë të madhe dhe ju jeni në Shqipëri. Ju jeni mbledhur në këtë konferencë për të diskutuar lidhur me rolin që duhet të ketë rinia për sa i takon reformave. Dhe unë mendoj që nëse do shikohet te Shqipëria në këtë aspekt mund të thuhet që përfaqëson një model suksesi. Në këto 4 vite Shqipëria arriti të antarësojë në NATO,
Jemi në paradhomën e Bashkimit Evropian dhe megjithëse kemi një krizë globale financiare, Shqipëria ka një rritje të qëndrueshme ekonomike prej 5%. Nuk i përmenda këto për të theksuar arritjet e qeverisë, por i përmenda për të theksuar arritjet e rinisë, sepse nëse shikojmë në administratën më të lartë shqiptare, më shumë se 60% e administratës janë të rinj. Në përfundim të këtij forumi, 100 pjesëmarrësit nga vende të ndryshme të Europës do dalin me një rezolut për strategjinë e zgjerimit të Bashkimit Evropian, ekonomisë, hartimin e politikave, të cilat më pas do t'i paraqiten ministrive përkatëse për shqyrtim. Dhe me rastin e këtyre dy festave, asaj të Pavaresisë dhe të Çlirimit, Liceu Artistik në bashkëpunim me Ministrinë e Kulturës kanë organizuar një koncert ku merrin pjesë nxënësit më të mirë të kësaj shkolle. E konceptuar si një mbrëmje me karakter kombëtar përveç 12 numrave klasik të përzgjedhur nga kompozitorët më të mirë me famë botërore. Mbrëmja përfshinte dhe poema patriotike që u recituan nga vetë nxënësit e liceut. Aktiviteti i cili u mbështet nga Ministria e Kulturës në kuadër të javës së festave kombëtare kishte për qëllim ngjalljen e vlerave kombëtare që nga krijimi i shtetit të parë shqiptar e deri në ditët e sotme. Aksidenti tragjik i një dite më parë që ndodhi në linjën hekurudhore Moskë-Shën Peterburg në Rusi, ku të paktën humbën jetën 39 persona, mendohet që të jetë pasojë e një sulmi terrorist. Shkaku i tragjedisë hekurudhore në Rusi që shkaktoi 10 viktima e plagosi rreth 100 të tjerë, ndodhi si pasojë e shpërthimit të 7 kilogramëve tritol. Lajmi është konfirmuar nga kreu i shërbimit sekret rus Aleksandr Bortnikov, i cili zhvilloi një takim me presidentin e vendit Dmitrij Medvedev. Выдвинуто несколько версий, которые активно отрабатываются. Возбуждено уголовное дело. Detektivët rus thanë se kishin gjetur fragmentet e asaj që besonin se ishte një bombë dhe i cilësuan çështjen një akt terrorist. Deri tani askush nuk ka marrë përsipër sulmin. Agjencia e lajmeve Reuters citon shefin e kurudhave ruse Vladimir Yakunin, i cili tha se ka pasur dhe një shpërthim të dytë në vendngjarje më të vogël, por për fat të mirë nuk ka shkaktuar viktima të tjera. Deri tani janë konfirmuar 26 viktima, 18 të tjerë rezultojnë të humbur. Një zyrtar i forcave të ndihmës së shpejtë tha se numri të vdekurve kishte arritur në 39, në një kohë që 96 të tjerë kanë mbetur të plagosur. Në trenin Nevski Express, i cili ishte nisur nga Moska drejt Shën Petersburgut, ndodheshin 682 pasagjerë. Ngjarja ndodhi një ditë më parë në afërsi të fshatit Uglovka, rreth 350 kilometra në veri të Moskës. Ky aksident është më i rëndi në vitet e fundit. Në vitin 2007, në një aksident hekurudhor në të njëjtën linjë, u plagosën mbi 30 persona. Kemi mbritur në fund të edicionit, por përpara se të përshëndetemi ju kujtoj, siç thash dhe më lart, se do të vijojmë një herë pas siglës mbyllëse rubrika jonë speciale. Vjen një material i përgatitur nga gazetarja Daniela Kostandini, e cila ndoqi nga afër zhvillimin e panairit ndërkombëtar të turizmit në Londër, ku Shqipëria ishte pjesëmarrëse. Me një herë pas siglës mbyllëse do ta ndiqni këtë kronik. Ju kujtoj dhe adresën tonë të internetit tvklan.al, ku do të gjeni lajme të tjera nga vendi dhe bota, si dhe të gjitha transmetimet tona live në 24 orë. Ju falenderoj për vëmendjen, bashkë do të shihemi në edicionin e radhës. Mirupafshim.